Çfarë i ka ndodhur Ramës në avion? Berisha nxjerr videon, qytetarët e bëjnë copë me komente fyese. Ish kryeministri Sali Berisha ka publikuar një video, e cila sipas tij tregon se si kryengricit nuk i ndahen asnjë moment kryeministrit Edi Rama dhe brenda avionit. Shefi i qeverisë Edi Rama është pritur dje para dite me protesta edhe në Londër. Ai po qëndron atje në kuadër të një samiti për investimet në Ballkanin Perëndimor. As në avion, kryengricit nuk i ndahen Edvin Kristaq mafjes. Rama ik. Fitore, shkruan Berisha. Ky postim i Berishës nuk është pëlqyer nga ndjekësit e tij që kanë shpërthyer sa mbar prap ndaj qytetarit digital.